Për shëndetje e zonja dhe e zotërinj, jeni me mua Noel Vangjeli në studio për të njohur me të gjitha zhvillimet kryesore të ditës e sotme. Aurel Zarka është votuar nga këshill i lartë i prokuroris për pozicionin e drejtuesi të prokuroris të shkallës e parë vlorë, zgjedhja e ti është bërë gjatë mbledhjes të zhvilluar ditën e sotme nga këshill i lartë i prokuroris. Aurel Zarka është votuar nga këshilli i lartë i prokurorisë për pozicionin e drejtuesit të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Vlorë. Zgjedhja e tij është bërë gjatë së zhvilluar ditën e sotme. Zarka ka marrë 218 pikë kundrejt kandidatit tjetër, prokurorit Albert Kuliçi, i cili ka marrë 178 pikë. Kafilli lart i lartë i prokurorisë ka zhvilluar ditën e sotme me datë 3.2.2022 seancën dëgjimore për përzgjedhjen e drejtuesit të prokuroris pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë, duke respektuar të gjithë detyrimet ligjore, dy kandidatët e kualifikuar në këtë fazë ishin zoti Albert Kuliçi dhe zoti Aurel Zarka, të cilët kishin kaluar me sukses verifikimin e pasurisë dhe figurës. Kandidimi i tyre dhe vlerësimi për se cilin kriter të posaqëm u miratua gjatë mbledhjes datës 24 i pari 2022 me propozim të Komisioni të Zhvillimi të Karjeres. Kandidatët para qitën platformën e tyre për para këshilit dhe në përfundim të se cilit prezentim, ata ju përgjyqin pyetjeve dhe komenteve të bëra nga antarët e ti në përfundim të prezantimeve, respektive këshillu u tërhojq për të vazhduar mëtej me procesin e pikëzimi dhe të votimit, për të miratuar më pas vendimin për renditjen e kandidatve. Pas lersimit të dy kandidatve prokuror, këshillu i vendosi renditjen e kandidatve. Një pjesë e blonjatve jetojnë me të ardhurat që i sigurojnë nga sektori i peshkimit, po tashma ata po ankohen se po përbalen me probleme ekonomike që mund të qojnë djerin faliment. Në vlorë, funksionojnë gjashjet anje peshkimi, një pjeset e cilave janë të dëmtuara, ose jashtë funksionit, ndërkoj që peshkatarët kërkojnë që shtetit të ndimoj për zgjidhjen e problemit të tyre. Të një pjesë e vlonjatëve jetojnë me të ardhurat që i sigurojnë nga sektori i peshkimit, po tani peshkatarët ankohen se pa përbalen me probleme ekonomike që mund të qojnë diri në faliment. Mungesa e kushteve të punës dhe fuqia punëtore janë dy nga arsyet që shpeshherë ka sjell edhe bllokimin e punës rritja e çmimit të naftës ka bërë që peshkatarët të dalin më rrallë në det. Shpenzimet janë të papërballueshme, peshkatarët kërkojnë që shteti t'i ndihmojë dhe të ndërhyjë për zgjedhjen e problemeve të tyre. Në Vlorë funksionojnë gjashtë jetani e peshkimit, një pjesë të cilave janë të dëmtuara ose jashtë funksionit. Pra njerëz nuk ka për punë. Un po sot po dalim dy veta në det. Aktualist, ky që kam në bark sot Ai është për tigur, po plot rekomandacionin e Se do largohet për jashtë. Ska as një lojndime, unë ka ndë një 5 muaj me defekt. Motor, goplun dhe gjitha. Nuk ka as oficinë, oficina, gjë, ustalar nuk ka më. Në fuaj 20% që janë këtu jam po thoj me 3-4 ditë punë në muaj Në e kej nuk dalin fare, presin të bjeri koha Fenera ndryqim nuk ka fare Dhe dhe shumë shumë problem Bashkia Vlorë ka njoftuar shtyrjen me 3 muaj për të gjithë qytetarët që kërkojnë banesa sociale, ndërko që gjatë kësaj periude ata mund të aplikojnë për përfitim. Në zbatim të ligjit 22-2018, për datën 3.5.2018, për strehimin social të së bashkëpunimit në zbatimin e programit për banesat me kosto të ullët, në bashkim Vlorë të nënshkruar midis entit komtar të banesave dhe bashkis, si dhe të shkresës nr. 1573, të datës 8.4.2021 të entit kumtar të banesave drejtuar bashkis vlorë kërkis përvoni në dispozicion të listës e familjeve që përfitojnë strehim në dy banesat e ndërtuar në qytetin e vlorës, ndërko njoftojnë familjet dhe individet që janë registruar si të pas tre pram bashkis vlorë për i e procedurave të ndarjes dy objekteve me 75 apartamente në lajgjën kushtrimi tek ish frigoriferi. Ndërko e enti i banesave, i sugjeron bashkis vlorë të miratojnë një listë me 75 25 emra të ndjekur me një listë rezervë me të pakton 20 emra. Këto apartamente mund të shiten me këste mujore për 15 vjetë me interes 3% në vitë ose me pagjes të me një me kosto reali ndërtimi. Për këtë, enti komtar i banesave ka të miratuar edhe 2 marvesh i bashkunimi me së 2 bankave të nivelit të dytë, BKT dhe Alpa, me qëllim që dhe qytetarët përfitues mund të drejtojnë këtyre bankave për të marrë kredi me kushte lehtësuese. Të, të gjithë qytetarët që janë të pastre dhe kërkojnë banese sociale, bashkia vlorë njofton shtyrien e afatit për tre muaj për të gjithë qytetarët të cilët duan të aplikojnë për të përfituar banesat sociale. Ndërkohë strukturat e apartamenteve që do të përfitojnë të familje, përcaktojnë si pas normave të strejimit bazuar në aktet në ligjore në fuqi. Lista përfituese dhe dokumentacioni për katës do të vlerësohen nga Komisioni Srejimi të Bashkisë Vlorë mbi bazën e sistemi të pikëzimit, sektori Srejimi do të njoftoj të gjithë aplikantët jo fitues për këtë vendimarje. Aplikantët jo fitues mund të parashesin ankesa e tyre pran krytari të Bashkisë lidhur me skualifikimin, miratimi listës të përfituese do të bëhet me vendim të kshilit të bashkisë Vlorë. Rastet me Covid në vendin tonë kanë ardhur në ullje gjatë ditëve të fundit. Në 24 orët e fundit janë konfirmuar pozitiv 1.001 rastet të reja dhe 7 humbje jete. Ndërko, rënje ka pasur edhe numri rasteve aktiv me gjithë të shëruarit në 24 orët e fundit. Në bilancin e fundit, Ministria e Shëndetsis bëri me dje se janë 16.427 pacientë aktiv me Covid-19. Rastet me Covid kanë ardhur në ullje gjatë ditëve të fundit, e ndërku në 24 orët e fundit janë konfirmuar pozitiv 1.001 raste të reja dhe 7 humbje jete, Ndërku rënje ka patur edhe numri rasteve aktive, me gjitha të, të shëruarit në 24 orët e fundit. Në bilancin e fundit Ministria e Shëndecis, bëri me dije se janë 16.427 pacientë aktiv me COVID-19, aktualisht në spitalet COVID, po marin trajtim 128 pacientë, nga të cilët 23 janë e gjëndje më të rënduar, janë shëruar 1.803 qytetar gjatë 24 orve të fundit, duke quar numrin e të shëruarve në 222.425 që nga fillimi i epidemis. Teksa të shmimi naftës, benzines dhe gazit janë rritur, kjo ka si shqetësim edhe të shumë ekspert ekonomik. Për mes një deklarat e sot, Konfindustria kërkon ngritje në një komisioni parlamentar për të hetuar se qëfar ndodhë në tregë. Tek sa çmimi i naftës, benzinës dhe gazit janë rritur kjo ka sjellë edhe shqetësim tek shumë ekspertë ekonomik. Përmes një deklarate sot, Konfindustria kërkon ngritjen e një komisioni parlamentar se çfarë ndodh në treg. Konfindustria vlerëson se krijimi i komisionit hetimor parlamentar bëhet domosdoshmëri dë nga dështimi i qartë dhe i vazhdueshëm i politikave ekzekutive dhe agjencive rregullatore në tregjet strategjike të karburanteve dhe dhe energjisë elektrike, me tipare të qarta të pranisë të korupcionit të nivelit më të lartë. Presidenti Ilir Meta ka mbështetur kërkesën e konfindustrisë për nisjen e një hetimi parlamentar për rritjen e çmimit të naftës me një postim në Facebook, Meta shkruan se çmimi i lartë i naftës është treguar si pranisë e karteleve e monopoleve në treg. Nisja e pandemis ka ridimensionuar sjelje në konsumatorve shqiptar të cilët në dy vitet e fundit kanë zgjedhur të kursejnë në shifra rekord. Banka e Shqipëris raporton se në fund të vitit 2021 totali i depozitave të qytetarve, bizneseve dhe institucioneve arritën në shifrën 10.1 miliard euro, që është vlera rekord me lartë e arritur që prej nën vjetës. Nisja e pandemisë ka ridimensionuar sjelljen e konsumatorëve shqiptar, të cilët në dy vitet e fundit kanë zgjedhur të kursejnë në shifra rekord. Banka e Shqipërisë raporton se në fund të vitit 2021, totali i depozitave të qytetarëve, bizneseve dhe institucioneve arriti në shifrën e 10.1 miliardë euro, që është vlera rekord me lartë e arritur që prej 90-së. Në raport me vitin 2019, kur pandemia ende nuk ishte nisur depozitat, janë rritur me 1.5 miliard euro. Pasi në fund të dhjetorit të viti, totali i depozitave ishte 8.5 miliard euro. Vlera me e lartë e depozitave është në valut, pasi favorizohet edhe nga normat e interesit që janë më të larta në favor të qytetarëve. Por përmirësim ka pasur edhe tek depozitat në lek. Në fund të vitit 2021, rreth 55% e totalit të depozitave ishte në euro. Tendenca për të kursyer nisi në fillim të pandemisë për shkak të pasigurisë së lartë që shkaktoi pandemia dhe të friksuar për të ardhmen e qytetarët vendosen të kursenin duke mbyllur parat në përbanka. Sipas ekspertëve të fushës, kjo ishte një situatë e pritshme e përhapur thuajse në të gjithë Evropën por që për ekonominë nuk është pozitive për shkak se mungesa e konsumit frenon investimet dhe rimëkëmbjen ekonomike. Shkak tjetër që tregojnë ekspertët për këtë tendencë për të rritur kursimet ka të bëjë edhe me mundësitë e investimeve, duke qenë se pandemia goditi një sër sektorësh, bëri deri diku të pamundur planifikimin e investimeve dhe qytetarët investimin më të sigurt shikojnë mbylljen e parave në banka, edhe pse normat e interesit janë tepër të ulta. Kjo fundjav do të jetë me mot të kthjellët ku temperatura do të rriten deri në 7-8 gradë Celsius. Sa i përket javës që si vjen, Sinoptikania tha se pritet një javë kryesisht dinamike, ku do të kemi rritje temperaturash me mëngjeset të ftohta, por me diell. Kjo fundjav do të jetë me mot të kthjellët ku temperatura do të rriten 7 deri në 8 gradë, ndërsa sa i përket javës si vjen, pritet një javë kryesisht dinamike, ku do të kemi rritje temperaturash me mëngjeset të ftohta, por me diell. Kjo fundjavë karakterizohet nga një mnot i kthjellët. Temperaturat maksimale do të rriten 7 deri në 8 gradë Celsius, ndërkohë që nuk priten rreshje shiu në të gjithë territorin. Java do të jetë krejtësisht dinamike. Dita e hën mund të sjellë rritje të ndjeshme temperaturash, por do të rriten rreshjet në zonat veriore dhe qendrore, megjithatë shira do tjen të jenë të pakta. Duke filluar nga dita e martë, do të kemi mëngjeset të ftohta dhe ditë me diell e mërkura do të silë së rishë rritit të lejt të temperaturave. Ishin këto zhvillimet kryesore, përfundon këtu kë edicion informativ, bashkë miru pafshim.